dasht me thonë se Mateo ka desht me kriju një situatë prej teje dhe prej Rogertit, prej kësaj gjëje. Po Mateo në asnjë moment nuk ka desht me kriju një situatë. Në qoftë se një person afër ju ka desht me kriju një situatë prej juve, ajo ka qenë Greta. Edhe është mendimi jam, ajo gjithmonë, ajo është ajo që ka dalë ka thonë, unë Selinin e shoh si armikën tem, unë e kam një kartë që në qoftë se nxjerrë që Selinin jashtë, kur ka qenë Luizi këtu mrena, ka shku në lavanderi me ta e ka pyta, ka Selini një person jashtë, ajo nuk është përgjigj, ka lanë me nënkuptu sikur se ti ke, dhe me thonë në qoftë se ka dalë në herë në prajme të vazhdueshme Greta, ka dalë pse, se tu fol gjana për ty, dhe ti gjithmonë as nuk ju ke kthy kundër, jo që s'ke dash me u kthy kundër, se unë e shoh që ti nuk e duron Gretën, a kupton? Ti në ca Jo, raste, prit, se ma tha unë e Greta shoh dhe këtë. që në ca raste ti nuk e duron Gretën, ti nuk ju thesh kundër, se ti nuk do me dalë keq sikur se ajo ju kthehet kundër kunatës vet. Ti nuk ju kthehesh kundër për këtë arsye, se ti nuk mundesh me pa një person i cila vjen dhe shkon thot, shif se familja Selinës e ka ditë se Rogerti do hyjë mrena dhe ti, kur ti edhe në qoftë se.